Veprimtaria brenda dhe jashtë vendit e majorit Sokol Feka është bërë objekt hetimi i shërbimit informativ të ushtrisë. Burime pranë Ministrisë së Mbrojtjes thanë se kanë nisur verifikimet për lëvizjet e pilotit, i cili i gjeti vdekjen nga përplasja e helikopterit të mbushur me drogë me një shtyllë të tensionit lartë në Spanjë. Nga të dhënat e mbledhura për majorin 41 vjeçar, dyshohet se kontaktet e Fekës me rrjetin e trafikut mund të kenë nisur gjatë udhëtimit të tij në Britaninë e Madhe. Kjo për shkak se pas udhëtimit trajnues në Angli gjatë muajit nëntor të vitit të shkuar, piloti i forcave të armatosura ishte ndalur disa ditë në Spanjë. Për hetuesit, kjo ka shërbyer që Feka të njihej me trafikantët, si dhe kushtet në të cilat do të bëjë transporti i drogës. Pas kthimit në Shqipëri, ai ka kërkuar lejen vjetore më 12 janar për të rimarrë detyrën në Shkurt. Nga verifikimet e sistemit TIMS, majori ka dalë jashtë Shqipërisë në 4 raste, ndërkohë që udhëtimi i fundit ishte ai datës 20 janar, me arsyetimin se do të kryente një trajnim, ndërsa pranë Ministrisë së Mbrojtjes nuk kishte marrë lejen për të dalë jashtë territorit të vendit. Për udhëtimin e majorit në Angli, hetuesit spanjoll, por edhe ata shqiptar, po verifikojnë lidhjet e Fekës me kunatin e tij, i cili i rezulton i dënuar për trafik droge. Ndonë se mbetet për të provuar, hetuesi dyshojnë se kunati 32 vjeçari majorit mund të ketë siguruar lidhjet e nevojshme për transportin e drogës.